25 ditori janë për të gjithë besimtarët e krishterë. Me muzikë dhe drita ka ardhur Krishtlindja këtë vit në Durrës. Festimet kanë nisur mbrëmjen e djeshme në prag të ditës së madhe për të vazhduar edhe gjatë gjithë ditës së sotme. Koncerti me muzikë live dhe DJ në bulevardin Epidam ka krijuar një atmosferë festive, ndërsa kanë qenë të shumë qytetarët që kanë zgjedhur të festojnë në shesh. Paruar traditën, besimtarët ja bërë pjesë e ritualeve duke u lutur dhe uruar njëri tjetrin për shëndet dhe mbarësi.